përshtypje ju kryua për të atëherë? Përgjigje, ai fliste but, në mënyrë të mendueshme, edhe më kryua përshtypje që ai më tepër ishte i përshtatshëm për një mjedis universitar sesa për një mjedis ushtarak. Mua personalisht nuk më kujtonte në një mjedis ushtarak. Pyetje, a ju kryua përshtypja që zoti Thaçi ishte një person në kontroll të UÇK-s, do të thënë që e kontrollonte UÇK-n? Përgjigje, nuk isha asnjë bazë për këtë. Ai ishte një prej 3 personave që erdhën, ai ishte udhëheqësi i këtyre 3 personave që unë takova, por nuk më krijua përshtypje që ai ishte një person që kishte në kontroll të organizatë madhe, ose që drejtonte këtë organizatë madhe. Nuk ishte absolutisht asnjë lloj baze për këtë prezumim. To the best of your recollection, was there any discussion in this? Me sa ju kujtohet ju? A ju kujtohet që në këtë takim keni diskutuar temat që kishin të bënë me persona që pretendojnë të ishin rrëmbyer ose kidnapuar nga UÇK-ja? Përgjigje. Nëse do shohim veprimtari të ndryshme të UÇK-s, ishte normale që të fliteshe për vrasjet ose për kidnapimet. Megjithatë, mua nuk më kujtohen kidnapimet apo rrëmbimet si një prej temave kryesore që kemi diskutuar sa i takon rregullave të luftës, por më kujtohet që kemi diskutuar për çështjet cilat kanë të bëjnë me përfshirjen e punonjësve të një impjanti elektrik në veri të Kosovës dhe çfarë kishte ndodhur atyre dhe antarëve të familjeve të tyre. Më pas, diku nga dhjetori, u ngrit çështja e 8 ushtarëve serb. Megjithatë në përgjigje të pyetjes tuaj, më lejoni të them që nuk më kujtohet që konkretisht kem marrë ose kem trajtuar, biseduar me ta çështje të kidnapimeve që duhej që të trajtohej në atë kohë. Pyetje, a ju kujtohet keni diskutuar për temat personave të ndaluar në këtë takim? Përgjigje, jo në atë takim. Megjithëse çështja e personave të ndaluar është diskutuar në përgjithësi, megjithatë mua nuk më kujtohet që të jetë diskutuar në takimin konkret për cilin po flasim. Pyetje, do thotë që nuk është diskutuar? Përgjigje, jo, nuk më kujtohet të jetë diskutuar. Përsëri, dua të theksoj që unë isha i përqendruar tërësisht për të kuptuar se si ndijeshin ata, pra çfarë ndjesie kishin ata sa i takon planit të Kosovës. Did anyone ever tell you at any time? Atë ka thënë dokush në ndonjë kohë në 98-ën ose përpara qershorit të 99-s që zoti Thaçi mund të jetë përfshirë në tortura ose në abuzime të tjera të drejtave të njerëzit. Përgjigje, jo, asnjëherë askush nuk e ka trajtuar këtë çështje për mua. Pyetje, takimi me 6 nëntor. A ju kujtohet nëse Sean Burns ka marrë pjesë në këtë takim? Përgjigje, nuk më kujtohet. Më kujtohet që Tina Kegnau ka qenë aty, por do kishte qenë logjike që Sean të ketë qenë atje, po thjesht mua nuk më kujtohet që ai ka qenë atje. Është diçka që ka ndodhur 25 vite më përpara. Nuk e di nëse mund të ndryshoj përgjigjen që thash pak më herët, nëse kam dëgjuar dikoj që thotë diçka për Thaçin. I vetmi person që kam dëgjuar të thotë diçka lidhur me këtë, por që ka qenë një koment më i përgjithshëm, ka qenë Miloševići, askush tjetër. Bazuar në këtë përgjigje, është saktë të themi që zoti Sean Burns nuk ka sugjeruar asnjëherë juve se zoti Thaçi ishte i përfshirë në shkelje të drejtave të njerëzit. Përgjigje, jo, nuk më kujtohet se Sean Burns të ketë sugjeruar një gjë të tillë. Pyetje, kthehemi tek çështja e Miloševićit. Nëse mund të kalojmë tani libri që është aty shfaqur në ekran tek faqja DHT12272. Pak më poshtë, ju lutem.
poshtë, deri në fund, këtu, po. Këtu thuhet diskutimi është për zotin Milošević, pra që t'ju japim kontekst për a. Pra, kur thuhet sa ishte ai informuar, bëhet fjalë për zotin Milošević. Sa ishte informacion kishte ai lidhur me marrëdhëniet me shqiptarët. Ju përmendet një herë që ai mendonte se Bukoshi kishte ushtrinë e vet, Turkova ushtrinë e vet dhe UÇK-ja ushtrinë e vet. A kishte ai ndonjë informacion të vërtetë apo thjesht po hamensonte? Dhe përgjigja juaj është mendoj që ai hamensonte shumë. Mendoj që ndonjëherë në raste të caktuara mund të merrte ndonjë raport që mund të ishte ose mund mos ishte i besueshëm. Ai nxjerr përfundime të tepërta në ato dhëna, pra nga një raport ku bazuar në një raport. Ai kishte një imagjinat të vet, të llojit vet. Më kujtohet që ishte shumë i bindur, thasë ishte i bindur se Hashim Thaçi ishte luftëtar i fortë, i cili kishte torturuar personalisht njerëz dhe ishte përfshirë në shumë vrasje. Nuk më kujtohet nëse nuk e di nëse ky ishte kompliment për zotin Thaçi apo jo, por ai nuk është kaq lloj personi. Pyetja ime është kjo pjesë që sapo lexuam përputhet me mënyrën se si ju keni kuptuar që ishte zoti Thaçi së pari. Përgjigje jo, nuk është kështu. Sa i takon zotit Milošević, fakti që zoti Milošević ka thënë këto edhe pse nuk më kujtohet fjala luftëtar i ashpër, i fortë. Nuk më kujtohet ta ketë thënë këtë, ta kemë dëgjuar duke thënë këtë. Nuk më kujtohet termi, pra, por mendoj që mund të bëj një përmbledhje të komenteve të Miloševićit apo analizës së tij të shqiptarëve të Kosovës, që sipas tij përpiqeshin të ndikonin tek ne dhe më shumë se sa të na informonte. Pyetje, faleminderit. Gjykatësi me tëro, zoti Mishetić nëse Mishetić do të qartësoj këtë, por në rregull. Gjykatësi me tëro, nëse do kaloni në një temë tjetër, keni mundësi ta pyesni dëshmitarin që të kërkojnë dëshmitarit të japë një datë apo datë të parafort lidhur me këtë. Kur ka ndodhur pra ky shkëmbim mes atij dhe presidentit Milošević, Mishetić, nëse mund të kaloj tek faqa paraprak, ju lutem. Atëherë ambasador Hill, tani do t'ju dëgjohet pyetjen e gjykatësit metro. A mund të shikoni një pak dokumentin në ekran dhe nga konteksti kur mendoni se mund të ketë ndodhur kjo bisedë juaja me zotin Milošević? I believe that Përgjigje, besoj që kjo duhet të ketë ndodhur në vjesht 98. Në moment kur Milošević ishte gjithnjë më shumë i shqetësuar, sepse mendonte se ne po largoheshim nga Rugova. Dhe pra po largoheshim nga ndërveprimi jona për shkëmbimin që kishim vetëm me zotin e Rugova dhe po përfshinim edhe UÇK-n. Dhe mendoj që kjo ishte një përpjekje e Miloševićit për na thënë neve që të mos punonim me UÇK-n. Dhe pra mendoj që kemi shkuar në Vjesht, kjo ka qenë në Vjesht dhe ne dinim se kishin këtë gjë dhe filluam të takonim më shumë personazhe nga strukturat e UÇK-s. Mendoj që ishte i shqetësuar se ne po ju jepnim atyre një rol më të spikatur në një negociatë eventuale të ardhshme. Pra nuk kam përgjigje për pyetjen e gjykatësit sa i takon datës se kur ka ndodhur kjo, por mendoj që duhet të ketë qenë tetor-nëntor në atë periudhë kohore. Gjykatësi metro, faleminderit përgjigje dhe duhet të shtoj që ky qëndrimi i Miloševićit, pra në qëndrimi që ai kishte, që ata kishin, mjera negociator, ishte qëndrimi i tij se shqiptarët nuk, pra qëndrimi i tij ishte se shqiptarët nuk mund të mblidhen kurrë së bashku dhe të bien dakord për asgjë. Ishte më shumë një lloj ofendimi, sharje mbi baza etnike sesa një vlerësimi të dhënave apo informacioneve. Pyetje,
më lejoni të hymë në hollësi të kësaj. Ishte vlerësimi juaj i pohimit të tij, të Miloševićit, pra se Hashim Thaçi ishte luftëtar shumë i ashpër apo diçka e tillë, pra si një gjë e tillë. Përgjigje, po, e dija se ai nuk ishte takuar kurrë me Hashim Thaçin, dhe isha i sigurt se ai nuk ishte takuar kurrë me Hashim Thaçin, pra preferova që të kem gjykimin tim apo vlerësimin tim të kësaj. Pyeti cili është ky gjykim? Përgjigje që ai nuk ishte luftëtar i madh i ashpër, nuk ishte luftëtar. Ai ishte personazh politik i cili ishte mbështetur në një kontekst që ishte më shumë historik dhe shkencë politike se sa shkencë ushtarake, pra vinte nga një kaluar e tillë. Pyeti dhe sa i përket pohimit, pra pohimit të Miloševićit që ai kishte personalisht të vetë torturuar për njerëz dhe që ishte përfshirë në vrasje të shumta. Në këtë pjesë ju më tej thoni, nuk e di nëse ky ishte kompliment ndaj Thaçit apo jo, po ky lloj personi, ai nuk është ky person. Përgjigje, jo vetëm që unë e vlerësova që ai nuk ishte ai lloj personi siç e përshkruante Miloševići, por nuk isha dëgjuar këtë gjë nga askush. Mendoj që është e rëndësishme të kuptohet të gjitha se gjatë gjithë kësaj periudhe unë kam qenë në kontakt me zotin Rugova dhe ai kishte mundësi të shumta të pafundme të denonconte njerëzit me emër, por nuk e ka bërë këtë gjë. Pyetje, faleminderit Mishetit, zoti kryetar, do të kërkoj që të paraqes për pranim në prova këto pjesë nga libri të cilat ja tregova dëshmitarit, dhe do të kërkoj që të shtohen provës materiale 1-2-3-4-3 dhe këto është pjesa DHT-1287 deri në DHT-12288, si dhe pjesën DHT-12272 deri në DHT-12273. Gjykatësi, mikrofoni fikur Mishetit, për i pari është faqe DHT-12287 deri në 88, gjykatësi, mikrofon të parin e kam si DHT-12160 deri në 12169 në 12163. Mishetit, kjo është përmbledhja. Gjykatësi, pra ju nuk po e paraqisni këtë si provë, Mishetit jo, gjykatësi, pra faqen e vijim është 12206 deri në 12372, Mishetit. Kjo është pjesa e tërësishme për ai librit, pra. Gjykatësi në rregull, Mishetit, thjesht më duhet gjykatësi faqja është 12272, Mishetit 73. Gjykatësi 73, Mishetit 12272 deri në 73, gjykatësi në 73 në rregull, Mishetit, dhe kemi edhe një pjesë tjetër, që janë dy pjesë ndara. Gjykatësi cila është pjesa tjetër, Mishetit, që o tregova më herët, është DHT-12287 deri në 88. Kjo ishte pjesa që ku bëj fjalë për takimin me zotin Thaçi në Dragobil. Gjykatësi thuajnë edhe një herë lutem Mishetit, faqet të cilat kërkoj të paraqiten në pranim si provë janë DHT-12287 deri në DHT-12288. Gjykatësi, një sekond ju lutem. Në rregull? Mishetit, pjesa e dytë është DHT-12273 deri në DHT-12273. Gjykatësi, këto dyja. Gjykatësi, atëherë DHT-12272 deri në 73 pranohet. Sekretarja, faleminderit të nderuar gjykatës, këto dy faqe i shtohen provës materiale me numër 1D4203. Gjykatësi, dhe dokumenti pjesa e dytë është 12387 deri në 12388. Sekretarja, këto dy faqe gjithashtu i shtohen provës materiale 1200423 dhe janë të klasifikuara si publike. Mishetit, faleminderit. Prokurori, zoti Paqa, mund të qartësoj thjesht të sigurojmë që janë pranuar faqet e duhura dhe të sakta. Në pjesën e dytë dëgjova gjykatësin që tha 12387, por dëgjova avokatën që tha 122. Mishetit, po është 12287. Gjykatësi, mikrofoni është fikur. Mishetit, zoti ambasadori Hill, kalojnë te konferenca në Rambuje. Cili ishte roli dhe mandati juaj në Rambuje, në konferencën e Rambujes? Përgjigjon, po përpiqesha që të dy delegacionet serbe dhe kosovare
të arrin të pajtohen, të bjen dakord për mbi një tekst, dokument. Dhe që nga fillimi kjo duke pothuajse misioni i pamundur. Pyetje pse duke misioni i pamundur? Përgjigje së pari, unë nuk isha i mendimit që ata të takoshin në konferencë së bashku në Rambuje. E dija që në Daytoni, mbi modelin e së cilit njerëzit u përpoqen të organizonin konferencën e Rambujes, rrethanat dhe momenti kohor ishte tërësisht ndryshe. Pra unë nuk udhëhiqesha nga suksesi relativ i Daytonit, për të menduar që mund të merrnim të arrijmë të njëjtin sukses në Rambuje. Së dyti, dokumenti ishte bërë që afrohej gjithnjë më shumë pavarësisë. Së pari u përdor termi i përkohshëm, pra në parim, i cili u paraqit 1 apo 2 javë përpara Rambujes. Pra duke patur nëse serbët do të angazhoheshin për këtë dokument, do ta pranonin këtë fjala e përkohshme, ishte bërë një pengesë shumë serioze për ata. Së dyti, kolegët në Washington kishin shtuar se në një moment të caktuar kohor do të bëjë një referendum në Kosovë mbi statusin e Kosovës përfundimtar, dhe e dija nga përvoja në Dayton, por e dija edhe nga bisedat që kisha patur me serbët, që kjo nuk do të na çonte askund. Për pyetje, faleminderit. A mund të na thoni kush e përfaqësoi aty delegacionin shqiptar të Kosovës? Përgjigje. Kishim 3 grupe. Kishim grupin e LDK-s, të udhëhequr nga Ibrahim Rugova. Ai kishte më shumë një rol pasiv, nuk ishte pjesëmarrës aktiv, nuk fliste shumë, gjë që ne prisnim. Pastaj kishim delegacionin UÇK-s, ata ishin aktiv bashkërisht në mënyrë kolektive, nuk mund të them që ndonjëri prej tyre ishte më inspirator se të tjerët. Pastaj kishim intelektualët e pavarur. Është term ky që në Shtetet e Bashkuara nuk do përdorë kjo term, pra, dhe ka shumë njerëz që më pyesin po pse për ju i referosh dikujt si intelektual në një konferencë të tillë. Po kjo është një koment që po bëj lidhur me kulturën amerikane, besoj. Por në mesin e këtyre intelektualëve të pavarur kishte persona të cilët kuptonin me të vërtetë në mënyrë të mirëfillt një pjesë të pra këtë gjë, si për shembull Blerim Shala, Recep Çosja, i cili ishte aty si një historian i madh të drejtave të shqiptarëve në Kosovë. Pra ishin 3 grupe që formonin një delegacion, përbënin një delegacion, por nuk funksionoi mirë. Pyetje, a i dini kush ishte kryetari i delegacionit? Mendoj që në emër ishte Rugova, dhe pasi ishte më i vjetër se tjerët, pastaj ishte Recep Çosja, dhe në krahun e UÇK-s emri Hashim Thaçi ishte i vetmi për cilin kishim dijeni. Por ne nuk i jemi referuar njerëz asnjëherë si kryesues të delegacioneve, sepse mendonim që thjesht do të përkeqësonte problemet, i bënte edhe më të ashpra. Pyetje, cili ishte thelbi i propozimit në Rambuje, që Shtetet e Bashkuara dhe anëtarët e tjerë të grupit të kontaktit po propozonin?
Përgjigje, kjo përfshinte krijimin e autonomisë plot për Kosovën dhe në fund pastaj marrëveshja e Rambujës përfshinte idenë e një referendumi mbi statusin dhe të ardhmen në fund pra përfundimtare. Dhe ajo që është e rëndësishme për të caktoj, pra u të shpreh dhe vendos ideja se NATO-ja do të ishte përgjegjëse për sigurinë në Kosovë. Dhe pra jo më policia serbe apo njësitë ushtarake. Gjithashtu, parimi që mbështeste këtë ishte që të përpiqeshim që gjërat të bëshin sa më vendore që t'ishte e mundur, pra sepse kjo ishte mënyra se si ne kuptonin se si funksionon të Kosova, se si udhëheqi, por ishte gjithashtu një mënyrë për të mbrojtur komunitetet serbe, sepse me sa ajo që kuptohej ishte se nëse bëhej krijohej një shtet në Kosovë, komunitetet serbe do të donin të largoheshin. Pyetje tani gjatë negociatave ndodhi në një moment ku Shtetet e Bashkuara i kërkuan zotit Hashim Thaçi që të pranojë propozimin që ishte vënë në tavolinë. Përgjigje po, dhe kjo ishte e rëndësishme sepse pikpamja dhe qëndrimi i ministrave të punëve të jashtme dhe ata merrnin pjesë në Rambuje nga her pas here, jo gjithmonë, por qëndrimi i tyre ishte se nëse njëra palë pranon marrëveshjen e Rambujës dhe pala tjetër nuk e pranon, ne do të mbështesnim palën që kishte pranuar atë dhe të ishim kundër atyre që e kishin refuzuar. Pra, nëse të dy palët pranonin dhe miratonin marrëveshjen e Rambujës, ne do të arrinim në një marrëveshje, por askush nuk ishte kaq optimist se kjo do të ndodhte dhe në fund, përfundimisht, nëse të dy palët do ta refuzonin, nuk do ta pranonin marrëveshjen, atëherë do të gjendeshim në situatën ku duhet të largoshim, pra nuk do shkonim më tej. Unë kam qenë gjithmonë skeptik për këtë lloj qasjeje që ishte pra ose pranojo merr ose leje. Këto lloj propozimesh, por kjo ishte sigurisht ideja për abesimin, mendimi jonë ishte që nuk mund të arrinim që të gjithë të pajtoheshin për këtë gjë. Pyetje, zoti tha që a pranoi propozimin që ju avut përpara? Përgjigje jo, nuk e pranoi. Ai tregoi shfaqi simpati për atë që po bënim, ai kuptoi argumentimin e asaj që po bënim, do thotë që thjesht nuk mund të jepet një propozim që funksionon vetëm për një rëm palë, por shqetësimi i tij ishte se nuk ishte në gjendje në pozitë që të pranonte një propozim që nuk vinte fjalën pavarësi në dokument me terma të qartë. Pyetje, a ju kujtohet nëse ju tha ju tregoi juve arsye sepse nuk mund ta pranonte propozimin që nuk përfshinte pavarësinë? Përgjigje po, më kujtohet, dhe ai tha këtë në 2 raste se po të kthehej në Kosovë, duke pranuar propozimin që nuk përfshinte pavarësinë e Kosovës, ai do të vritej. Nuk e pyeta më tej se nga kush apo si apo ku, thjesht e kuptova këtë që ai nuk ishte në pozitë për të thënë po. Pyetje, faleminderit, zonja sekretare e gjykatës, mund të shfaq në ekran dokumentin DHT 08 797. E njehni këtë libër? Përgjigje po. Ky është natyrisht libri juaj, ambasador Hill, dhe nëse shohim paragrafin e 2, ju shkruani. A mund ta thoni kur është publikuar libri së pari? Libri është votuar në 2014. Nuk do të bëj reklamën e librit, por libri përmbante pra informacione shumë nga Rambuje, Daytoni, Korea e Veriut, Iraku, pra janë përvoja të ndryshme që kam patur si në shërbimin e punëve të jashtme. Pyetje, do të lexoj paragrafin e 2, 3 dhe 4 në këtë faqe. Ku thot
fillon me pak përpara pushimit. Po flasim pushimin pra ndërprerjen e bisedimeve në Rambuje. Pak para pushimit, që do ndodhte 2 javë pas fillimit të procesit, tha që shkaktoi shqetësim tek ne, u largua nga konferenca me 18 shkurt dhe u kthye 2 ditë më vonë me kërkesa edhe më të ashpra. Ai nuk na tha, nuk tregoi asnjëherë se ku kishte qenë, ku kishte shkuar, edhe pse ne dyshojmë se kishte shkuar të takojë me zotin Demaçi, pra që ishte përfaqësuesi më i flakt, i vetë emëruar si udhëheqës politik i UÇK, i cili kishte refuzuar të merrte pjesë në Rambuje për muaj të tërë. Demaçi kishte bërë fjalime të zjarrta, të tepruara, ku theks shtypit në Prishtinë, në shkallë të tillë që serbët nuk kishin ndërhyrë asnjëherë me të. Ky ishte kontributi i tij për argumentin se UÇK-ja ishte thjesht një grup radikalësh të çmendur. Pse nuk mund pajtoheni me këtë, e pyeta Thaçin, sepse me të vërtet nuk e kuptoja nëse ai kishte nëse ai kuptuar pasojat pothuajse fatale që kosovarët, në rast që kosovarët do jepnin jo si përgjigje. Edhe ai më tha, ju jeni ai që nuk e kuptoni. Po të pajtohem me këtë, do të shkoj, do të kthehem në shtëpi dhe ata do të më vrasin. Përgjigje, po. A ju kujton diçka kjo pyetje? Përgjigje, po. Kur lexoj këtë paragrafin e dytë kam diçka që duhet të them, nuk doja të nënkuptoja se ai kishte shkuar të takohej me zotin Demaçi. Demaçi ishte figurë publike e këtij qëndrimi të ashpër të panegociueshëm, por nuk kam patur kurrë përshtypjen udhëheqës i vetë shpallur, pra si ty ky, që kishte në të vërtet një pozitë për të thënë dikujt ndonjë gjë, pra unë e kuptova këtë që ishte më shumë si qëndrim kolektiv nga njerëzit që ishin në Kosovë, që ky nuk mund ta pranonte një gjë të tillë. Pyetje, faleminderit zoti gjykatës, do të dorëzoj faqen kopertinën e librit në që është DHT 08 787 deri në DHT 0924, është pjesa në tërësi dhe ne do të dorëzojmë për pranim në prova faqen DHT 08 787 deri në DHT 08 927. Gjykatës mikrofoni fikër, zoti Paçi jo, gjykatësi DHT 08 787 deri në DHT 0924 në faqen DHT 08 927 pranohet, zonja sekretare. Sekretarja, faleminderit. Besoj se ishin 2 faqe? 2 faqe? Ballina dhe faqja që i paraqitëm dëshmitarit. Gjykatësi mikrofoni është i fikur. Sekretarja, në rregull, këto 2 faqe marrin numrin e provës materiale 1D0045. Klasifikimi është publik. Nishetit, faleminderit. Ambasador Hill. Si përfundoi konferenca e Rambujes në shkurt të 99-s? Përgjigje. Fillimisht nuk dukej sikur ishte e suksesshme. Dukej sikur të dyja palët e kishin refuzuar marrëveshjen e Rambujes, kushtet e kësaj marrëveshje. Por ditën e fundit Beton Suroj, i cili kishte kapacitetin intelektual dhe bot kuptimin, ta kuptonte, që nën kuptonte refuzimi i kësaj marrëveshje të Rambujes, dhe kuptoi se kishte shansi i fundit për kosovarët, ju drejtua delegacionit kosovar dhe doli me një propozim shumë të mirë, të cilën ja dha ministrave të jashtëm dhe tha: ne, shqiptarët e Kosovës, e pranojmë propozimin, por duhet të kthehemi dhe t'u paraqesim këtë propozim popullit ton. Kështu që ne këto e morëm si pranim. Dhe
Ideja ishte që ne do të mbështesnim delegacionin shqiptar. Sidoqoftë nuk u nënshkrua marrëveshja dhe veton sugjeroi dhe u pranua që do të ktheheshin 3 javë më pas ta nënshkruanin pasi të kontaktonin popullin e tyre. Dhe kështu ndodhi në fakt. U kthyen, u bë ceremonia e nënshkrimit në Paris. Kishte 3 përfaqësues që përfaqësonin 3 grupet e ndryshme dhe këta persona nënshkruan marrëveshjen dhe këtu përfundoi dhe Rambujeja. Ne e dinim që si kishte filluar të kishte një përshkallëzim dhune në terren prej serbëve dhe ne e dinim që me të ngjarë kjo do të kërkonte që NATO të ndërmerrte veprime. Mishetit, faleminderit. A ju kujtohet kujt ju drejtuan nga populli, me cilët do konsultoheshin? Përgjigje, unë nuk e di me kë janë konsultuar në fakt, po kam përshtypjen se ishte punë e tyre të takoheshin me grupime të ndryshme në fakt, jo një person konkret. Jo domosdoshmërisht një grup udhëheqësish me të cilët duhet të bisedonin. Duhet të shkonin në për bjeshk, në për zona të ndryshme, të përpiqeshin në thonjë se ta shisnin marrëveshjen. Prandaj duheshin edhe 3 javë. Unë nuk e pata përshtypjen se nuk do të realizohej kjo. Veton Suroj e kishte kuptuar se do të shpjegoj njerëzve kjo marrëveshje, atëherë kjo marrëveshje do të pranohej. Pra në thelb kjo ndodhi në fakt, u kthyen në Kosovë, folën me përfaqësues të ndryshëm të zonave, nuk më kujtohet ndonjë të më ketë thënë që folëm me X-in dhe me Y-in, nuk më kujtohet më kanë thënë ndonjë emër konkret udhëheqësi. Por ideja ishte të kuptonin nëse kosovarët përgjithsisht do ta mbështesin apo jo këtë marrëveshje. Mishetic, faleminderit. Në rregull, i lutem sekretarisë të seancës të vendosë në ekran prova materiale P1076. Ambassador, this is Ambasador, ky është një kablogram. Ju lutem shkojmë pak më poshtë që të shohim ku është data. Apo lart. Më lart, ju lutem. Këtu. E shihni datën? Përgjigje. Shoh datën e deklasifikimit në të majt. Ka qenë shkurti 99-s. Më duket se ka qenë 25. Po, 25. Poshtë fjalës konferencë. Shkojmë tani më poshtë në tekst. Te pika 1 thuhet: me udhëzimet të Koms, sot pasdite, shefi i Kidomit Burns e shtriu ftesën përmes zëdhënësit të UÇK-s Jakub Krasniqit dhe antarëve të tjerë të shtabit të përgjithshëm Hashim Thaçi dhe Rambujës. Krasniqi shprehu mirënjohjen për ftesën dhe tha se UÇK-ja me kënaqësi e pranonte një ftesë për Shtetet të Bashkuara. Për qeverisë së Shteteve të Bashkuara. Tha se të konsultojmë njëherë me kolegët për kohën, po do të ishte parapëlqyeshme për delegacionin UÇK-s të shkonte në Washington me njëherë para takimit të konferencës Rambujes për shkak të problemeve që kishte tashmë delegacioni e UÇK-s. Krasniqi tha që do ta kontaktonte sa më shpejt Burns. Shojmë tani faqen tjetër. Pra me sa kuptojmë është bërë një ftesë UÇK-s të shkojë në Washington. Paragrafi 4 thot: ndërkohë që presim që të sqarohen ujrat, Miles, që është shefi i misionit, por ky është përgjigje po. Ambasadori Hill dhe shefi i Kidomit Burns po ashtu besojnë se është e rëndësishme që të përfshihen komandantët ushtarak në këtë delegacion. Ata janë pikërisht personat që duhet ta kuptojnë se ç'në kupton tranzicioni i UÇK-s në institucione demokratike.
Në pritje të rezultateve të diskutimeve të brendshme aktuale të UÇK-s, rekomandojmë që të ndiqet që të merren parasysh më falni komandantët ushtarak të UÇK-s si pjesë të delegacionit. Komandanti i re i UÇK-s Sulejman Selimi, ndryshe Sultani, Selimi dikur ka drejtuar zonën e kryesore të Drenicës në Kosovën në pjesën qendrore të Kosovës dhe është një nga themeluesit e UÇK-s. Pretendoj që është shumë afër me Hashim Thaqin, vijon më poshtë teksti, më poshtë ju lutem. Remi dhe Selimi konsiderohen komandantët më të rëndësishëm të UÇK-s, edhe është një nga kundërshtarët kryesor të Rambujes. Pra, a ju rifreskon kujtesën kjo për një udhëtim në Washington dhe propozimi që është bërë për të përfshirë disa komandantë në mënyrë që të ishin në krahun tuaj? Përgjigje, duhet kuptuar kjo. Këto kanë qenë propozime që janë bërë prej Sean Burnsit. Sean Burnsi na ka propozuar kush ishte lojtar kryesar, kush duhej bindur. Udhëtimi drejt Washingtonit apo udhëtimet drejt Washingtonit përgjithsisht janë si një mënyrë për t'i zbutur në marrëveshje të ndryshme. Ndodhin shpesh në situata diplomatike. Pra nuk është e pazakont të kesh udhëtime të këtij lloji. Por më duhet të them se disa prej këtyre propozimeve tregojnë se ka më shumë strukturë se që besojnë se kishte në realitet. Për mua këta ishin thjesht persona, individ, që duhet i bindim dhe nëse do t'i sillim në Washington për të bindur, atëherë kështu bëft. Por nuk jam tërësisht dakord me përshkrimet këtu, se kush kanë qenë në realitet dhe çfarë kanë bërë. Nëse punon në shtëpinë e bardhë, do të hezitoje që persona të tillë të takonin presidentin nëse ishte kjo idea fillestare. Do se nuk përmendet këtu. Por duhet të parë, kjo ka qenë thjesht një ide që të përpiqeshim që Kosova t'i thoshte po marrëveshjes. Dhe kjo është një analizë për të kuptuar se kush ishin lojtarët kryesor dhe se si mund t'i bindim këta persona që të merrnim një po. Mishetiç, në rregull, shohim një dokument tjetër. Ju lutem, shohim në ekran materialin me numër DHT 05401, DHT 05405. And Ambassador, this is an OS. Ambasador, ky është një raport i OSBE-s i 25 shkurtit 1999, 2 ditë pas përfundimit të bisedimeve të Rambujes. Shkojmë në faqen 3 të dokumentit DHT 05403. Ku thuhet te pika 2 zhvillimet në zonën e misionit. Paragrafi 2 poshtë dyshit, ku thuhet Zyra Adem Demaçit, një përfaqësues politik i UÇK-s, deklaroi anulimin e marrëveshjes të dakordsuar nga delegatët e shqiptarë të Kosovës në Rambuje për të formuar një qeveri të përkohshme të drejtuar nga anëtarë të UÇK-s. Agjencia e lajmeve në Kosovë, Kosova Press, raportoi se anëtarët e delegacionit vendosën më 23 shkurt se qeveria do të administronte provincën derisa të bëheshin zgjedhjet. Marrëveshja u nënshkrua mes UÇK-s, LDK-s edhe Lëvizjes Demokratike të Bashkuar LBD. Lëvizjes së Bashkuar Demokratike. Të tri organizata do të kenë përfaqësi të barabartë në qeveri dhe UÇK-ja me marrëveshje të përbashkët do të caktoj kryeministrin. Megjithatë, Zyra Adem Demaçit tha në një deklaratë se një qeveri e tillë nuk do të ishte legjitime edhe do të ishte një përpjekje e dështuar, në thonjza, nga personat që dolën nga negociatat të pasuksesshme të Rambujes në mënyrë që të mundohen të fshejnë dështimin e kësaj marrëveshje dhe mbyllim thonjzat. Zyra thoshte se vendimi për të formuar një qeveri
është në kundërshtim të rësisht me parimet që ka vendosur shtabi i UÇK-s. Koha ditore thot që Zyra e Demaçit ka thënë se në thonjza ky akt po ashtu provokon dhe manipulon opinionin kosovar që këta të fundit të pranojnë një marrëveshje që është e pafavorshme për popullin e Kosovës, mbyllim thonjzat. Ju nuk keni parë këtë më përpara, apo jo? Përgjigje jo. Pyetje. Sjellja e Demaçit, sikurse përshkruhet në këtë artikull, a përputhet me sjelljen e Adem Demaçit gjatë negociatave të Rambujës? Përgjigje po. Dhe çdo herë tjetër që kemi biseduar me të madje. Pyetje. Aso kohë keni pasur dieni-ju se UÇK-ja, LDK-ja dhe LBD-ja në ditën e fundit të konferencës vendosën të formonin një qeveri të përkohshme? Përgjigje po. Isha në dieni. Po të jemi sinqert, ka qenë një problematik e vazhdueshme që kam pasur ata aso kohë lidhur me LDK-n dhe unë vjoja të thoja, unë vazhdoj të thoja pra që kjo është një problem juaj i brendshëm. Ne na duhet marrëveshja për kushtet Rambujës. Pyetje, sipas këtij artikulli zot Demaçi ka thënë që ky akt, pra formimi i qeverisë së përkohshme të Kosovës, manipulon opinionin kosovar që të pranojë një marrëveshje të pafavorshme për popullin e Kosovës. Aso kohë, sipas teje, formimi i qeverisë së Kosovës do të ndikonte tek personat që kundërshtonin fort marrëveshjen në Kosovë? Përgjigje. Unë i kam parë këto problematika dhe më përpara. Formimi i qeverive të përkohshme, sipas përvojës time, më shumë ka krijuar probleme se sa zgjidhje. Unë nuk isha shumë pro këtij procesi dhe Demaçi mendonte që kjo ishte një mundësi që të shkurajoheshin personat që përpiqeshin vërtet të bënin diçka. Dhe pikërisht sjellja e tij për mua ishte tregues se nuk duhet të vepronin në këtë mënyrë, nuk do të zgjidhin problematikat në këtë mënyrë. Mishetiç, faleminderit. Në rregull, kërkoj pranimin e këtij materiali. Gjykatësi ka kundërshtime, paç që nuk ka kundërshtime. Në rregull. Materiali DHT 05401 DHT 05405 pranohet, mund të jepni numrin përkatës. Sekretarja e seancës, faleminderit, dokumenti do të marrë numrin e prodhës materiali 1D00426 dhe klasifikimin është konfidencial. Gjykatësi mikrofoni është i fikur, sekretarja, faleminderit. Mishetiç. Ambasadori Hill, ju keni pasur mundësi të shkoni në Kosovë pas marrëveshjes së Rambujës? Përpara se të nënshkruaj në Paris. Përgjigje, po, kam shkuar dhe kam shkuar pikërisht që të krijoja një ide, ose do ta them ndryshe. Ideja ishte të konfirmoja përshtypjen tonë se përgjigjja prej tyre do të ishte pozitive. Pyetje, në atë udhtim, atakuat ndonjë të prej UÇK-s? Përgjigje, po, nuk më kujtohet konkretisht kush, por e di që nuk ka qenë Hashim Thaçi. Pyetje. Në rregull, shohim në ekran materialin numër 1D 310. This is a report of Ky është një raport i shërbimit hulumtuese që tregon një kronologji të konfliktit të Kosovës nga shtatorin 98 deri në mars 99. Dhe më konkretisht shohim faqen DHT 02874. Shohim pjesën ku është data 8 mars 1999. Pas një takimi të gjatë me të dërguarin e USHBA-s në Prishtinë, Christopher Hill, UÇK-ja u pajtua që të pranonte kushtet e marrëveshjes së Rambujës. Data është e saktë? Pra 8 mars 99. Është data e saktë? Përgjigje, pak a shumë. Po unë jam më shumë fokusuar te kjo pjesa ku thuhet UÇK-ja
u pajtua. Mua më kujtohet që më shumë ka qenë në favor. Është egzageruar kjo. Mishetiç, më intereson data. Përgjigje, më duhet ta shoh. Mund të jetë sakt, po, duhet të jetë sakt. Mishetiç, në rregull. The KLA, you say that you're not sure. Ju thoni që nuk jeni i sigurt këtu nëse UÇK-ja ka rënë dakord që ta pranonte. Ndërruar zoti kryegjykatës, sa mund të rifreskoj kujtesën dëshmitarit? Dëshmitari e pyetët? Më falni, kryegjykatësia e pyetët. Paç, dhe ne se kemi të qartë tani. Dëshmitari tha harroi ndonjë gjë? Pse duhet të rifreskohet kujtesa dëshmitarit? Gjykatësi, nëse ka harruar, mund t'ja rifreskoni kujtesën. Paç, jo, më falni. Po dëshmitari nuk tha që e kam harruar, a mund ta sqaroj avokati, ju lutem. Gjykatësi, mikrofoni është i fikur. Mishetiç. Ju lutem. Shihni paragrafin 39 të deklaratës suaj. Nëse doni mund ta vendosim në ekran, doni ta lexoni apo t'u lexoj unë. Dëshmitari, lexojeni ju lutem. Thuhet gjatë këtyre 3 javëve Hill shkoi në Kosovë dhe u takua me protagonistë të ndryshëm. Sikurse thuhet në kronologjinë e SBA-s, më 8 mars 1999, pas një takimi të gjatë me Hillin në Prishtinë, UÇK-ja ra dakord të pranonte marrëveshjen e Rambujës. Ai mendon se ata vendosen ta pranonin sepse garantonte përfshirjen e NATO-s. Paç, me gjithë respektin, unë bëra një parashtrim përpara, dëshmitari nuk i përgjigja pyetjes. Dëshmitari ka dhënë një përgjigje të ndryshme nga ajo që ka thënë në përmbledhjen e vet. Dhe tani avokati po kundërshton pikërisht atë që ka thënë dëshmitari. Dëshmitari nuk tha që nuk e mbaj mend, a do ta kapi gabim avokati dëshmitarin. Mishetiç, cila do të jetë arsyeja ime, un kam të drejtën time ta bëj sipas rregullës 103. Gjykatësi, në rregull. 143, më falni. Përgjigje, mbaj mend që ka pasur reagim të favorshëm. Por pra ishte e favorshëm, por si zakonisht askush nuk shprehte një vendim të qartë. E kuptoj pse është thënë këtu që UÇK-ja ra dakord ta pranonte, por nuk më kujtohet këtë qenë kaq e qartë. Mishetiç, në rregull, faleminderit. Ju na thatë që nuk besoni se ka qenë i pranishëm zoti Thaçi, kështu? Përgjigje, po kështu. Pyetje, me sa ju kujtohet ju në takim, a ju ka thënë ndokush se nuk mund të merrni një vendim përfundimtar për marrëveshjen e Rambujës derisa të konsultohesh me zotin Thaçi? Përgjigje. Po më kujtohet kjo. Po përpiqem të përdor termat e duhur, nuk do të them gjuha trupore. Pra, sipas gjuhës së tyre trupore ishin në favor, por sa askush nuk e shqiptonte dot të thoshte që po jemi dakord. Pyetje, do të tregoj një deklaratë që keni dhënë në intervistë për Shalën. Ju lutem të shohim në ekran materialin DHT-12206, DHT-12372 në faqen DHT-12332. If we could scroll down to the bottom of the page, please. Shkojmë në fund të faqes. And this is now in the context. Kjo është në kontekstin e këtij takimi, për cilin po bisedonin pak më herët. Zoti Shala ju pyet, aktori kryesor atje ka qenë Thaçi, pra kur shkuat në shtabin e UÇK-s, pak a shumë u takuat me persona që ishin në humor të mirë. Përgjigje, mu duk sikur ishin pozitiv. Ishte pyetja ku është Thaçi, Shala e ndërpret dhe thot gjatë periudhës së parë, dhe ju përgjigjeni. Nuk e di ju kujtohet, për senatori Doll, ai u argëtua shumë me këtë pyetje, po ku është Thaçi? Ato po më thoni mua se Thaçi do të kthehej në Kosovë, në ato pikë dyshova, po deri në atë pikë kisha dyshuar, po pikërisht aty e pata të qartë që Thaçi nuk ishte ndonjë nga komandantët kryesor. A përputhet kjo me pikpamjen tuaj, bazuar në këtë që keni parë në këtë takim?
Përgjigje. Jo, nuk mund të them që s'është në përputhje, po përpiqem të gjej një formë. E di që doll u mërzit që nuk po takoj me Thatchin. Dhe publikisht po thoshte, po kush Thatchi? Kush Thatchi? Unë isha më shumë interesuar nëse do ta pranonin apo jo Rambujen. Ishte pikërisht periudha që i paraprinte nënshkrimet të Parisit. Ata ishin në humor të mirë, situata duke pozitive, atmosfera duke pozitive. Po sa takon problematikës së dytë, që unë mendoj si problem më vete, për mua ishte e qartë në këtë pikë që zoti Thatchi nuk ishte ndonjë komandant kryesor. Pra, ky ishte realiteti. Komandantët ishin ata që ishin në terren. Pyetje, po çfarë ndodhi në këtë takim që ju çoi ju të dilni në përfundimin që nuk kishte në komandantët kryesor? Përgjigja kur na thanë që s'është këtu, për mua ishte një nënkuptonte që ai kishte dalë të mblidhte opinione sikurse të gjithë të tjerët. Ai nuk ishte pra personi që ta merrte vendimin, do të merrte opinionin e të tjerëve. Mishetić kërkojnë pranimin e kësaj faqe DHT 12332 dhe mund t'i bashkëngjitet provës 1D 423. Gjykatësi ka kundërshtime, paç s'ka kundërshtime. Gjykatësi në rregull materiali 12332 pranoi dhe t'i bashkëngjitet provës 1D 423. Sekretarja, faleminderit. Kjo faqe do t'i bashkëngjitet materialit 1D00 dhe klasifikimi është publik. Mishetić, faleminderit. Gjykatësi mikrofoni është i fikur, Mishetić atëherë mund ta mbyll për sot. Kryegjykatësi, zoti Hill, për sot përfunduam, do duhet të rifillojmë nesër në orën 9. Do përpiqemi që të fillojmë pikërisht në orarin e caktuar. Mos flisni me askënd për dëshminë tuaj jashtë sallës së gjyqit. E di që ju e dini këtë gjë, po duhet ta them sidoqoftë. Ju urojmë një mbrëmje të këndshme dhe mund të dilni nga salla bashkë me sekretarin e seancës. Dëshmitari, faleminderit. Për çështje planifikimi mund t'ju njoftoj që dhe rreth gjysmëore më kanë ngelur përpjekjet e mia. Gjykatësi, më pas se 30 minuta po ju të tjerët, Dixon për momentin nuk mendoj se do të kem pyetje. Roberts, edhe unë jam në situatë ngjashme. Elis, unë kam pyetje, po. Po më pak se ç'kisha kërkuar, rreth 45 minuta besoj, do më nevojiten për pyetjet e mia. Gjykatësi në rregull, faleminderit. Sekretarja të gjithë më këmbë.